konkrete, të cilat mund të themi që kemi rritje të rasteve të lunës. Po ajo nga statistika që kemi mund të themi kemi rritje të raportimeve të rasteve të lunës nga ana e fëmijëve, nga ana e vetprindërve, por edhe nga ana e shpeshherë edhe e institucioneve apo mësimdhënësve të cilët punojnë me fëmijë. I përmendët të zotë Ilaqi edhe mësimdhënësit të cilët ka raste edhe nga ana e tyre, por me që jemi tek bullizmi, cili mendoni se duhet të jetë roli i mësuesit apo arsimtarit para instancave tjera në këtë rast? Një diçka që neve është paka shumë shqetësuese, ju si organizatë për në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, shohim që shkollat shpesh herë i fshehin apo mundohen të minimizojnë rastet e dhunës që ndodhin në shkolla dhe nuk i raportojnë ne sistemin si një konform protokollit qeveritar që është protokolli për raportim dhe referim të rasteve të dhunës. Shpesh herë kemi raste kur intervenon policia në shkolla dhe nuk është në dieni drejtoria e arsimit apo ministria e arsimit, dhe ne po mundohemi që së bashku me këto dy institucione të në radhë parti vedisojmë, nëse mund ta quaj ashtu, në thojza, mësimdhënësit dhe drejtarët apo menaxherët të shkollave, që rastet e tilla duhet të raportohen në sistem, sepse raportimi rasteve të tilla ndihmon edhe Ministrinë e Arsimit, po edhe Drejtorinë e Arsimit të hartojnë politika në parandalimin e dukurive të ndryshme të dhunës, e sidomos nga çmimeve apo bullizmit që kohëve të fundit është i shprehur sidomos ndërmjet bashk moshatarve. Dhe gjithë puna jonë është e përqendruar në këtë fazë që institucionet ekzistuese t'i vëmë në komunikim dhe koordinim të duhur dhe që me kohë të raportohen dhe të parandalohen çfarë do lloj dhune që kemi në shkolla. E specifikisht në ndalimin e ndëshkimit trupor që për ne si organizat ka qenë edhe njëra prej objektivave qysh gjatë hartimit e ligjit për mbrojtje në fëmijës, duke bërë Kosovën kështu, duke dhe në Kosovën kështu në mesin e 137 shteteve në nivel global që Kosova është njëri prej shteteve që ndalon ndëshkimin trupor në çdo ambient, jo vetëm në shkollë, në familje, po kudo që është fëmija e pranishëm. Po për ligjin për mbrojtjen e fëmijëve, zotë Ilaqi, sa po respektohet dhe a mendoni se qëndrojmë mirë si shtet në aspektin ligjor, sa i përket mbrojtjes së fëmijëve? Sa i përket mbrojtjes së fëmijëve, kemi pas edhe më herët disa ligje që i kanë mbrojtë fëmijët, sidomos në shkolla, në ligjin për arsimin pa universitar. Mirë, po me ligjin për mbrojtjen e fëmijës, tash fëmijët mbrojnë në çdo ambient. Ende nuk është kompletuar ky ligj me aktet nën ligjore. Ne si organizata jemi duke ndihmu qeverinë e Kosovës dhe përmes